أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندرين يتقون الله تمادروار باچا مشير الله لوتيك متميرا متبچانتا لمنتو فرزمر تنشوف شمي محمد صلى الله عليه وسلم فمين تي شوك تي dhe të gjithë ata të cilët kanë ndjekur, ndjekin dhe do të vazhdojnë të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun e madhruar, i cili na bëri pasuesit të kësaj feje nga mëshira e zemrës. Themi falënderimin të takon ty, o Zot, s'ka të falënderuar dhe të adhuruar tjetër me merit për posteje. Paqja mëshira e Allahut qofshin Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, mësuesin e kësaj feje. Çdo çelësi që është ligjërat është nga mëshira e Allahut, dhe ç'a do të gaboj është prej shejtanit dhe prej me. Vëllezër të nderuar, jeni dëshmitar të asaj e cila do me thonë kohë pas kohë po përsritet dhe po shfaqet, do me thonë dukshëm. Ajo është një farloj urrejtja apo një farloj ngacmimi ndaj komunitetit musliman, dhe kjo do me thonë ndonjëherë ndodh nga një shtet duke djegur Koranin, ndonjëherë nga një shtet tjetër duke bërë tallje me adhurime, dhe njëherë me një shtet tjetër duke bërë talje me të dërguarin Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Por çka është, do të them, interesante është se kohë pas kohë po matet tensioni besimtarëve, kohë pas kohë po ngacmohen besimtarët në sendet më të shenjta dhe më vlerë të cilat posedojnë ata, dhe e gjithë kjo e organizuar dhe e mbrojtur mirë nga shtete dhe organizuar mirë, e mbrojtur mirë nga organizata, dhe të gjitha në hijen e të drejtave të lirisë së shprehjes. Pa marrë parasysh sa dëmtohet dikush, pa marrë parasysh se a lëndohet dikush, kjo nuk është më rëndësi. Kryesorja është që qëllimi atyre apo ato parimet e tyre të ju imponohen të tjerëve. Në këtë rast, do të thonë, jo vetëm në rastin më thonë e talës me Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, po të rast e përgjësi i shifshin se të gjitha zhvillohen kundër kuj, kundër muslimanve. Në me thonë, të gjitha vendet të ndryshme, por të gjitha ka një qëllim nga cmimin dhe brekjen e atyre të cilët i vlerësojnë sendet dhe ka një sendet të cilët i shenjtrojnë dhe i madhrojnë dhe ju dhamin, do me thonë, qose i prekish, do me thonë, në të njëjtat. Në këtë rasin e fundit e kena me talin ndaj Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Nuk është qëllimi jon, do me thonë, të mbrojt pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam me një ligjërat, sepse pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam është i mbrojtër nga Allahu subhanahu wa taala, e pasojnë 2 miliard njerëz dhe e duan 2 miliard njerëz. Nuk është kjo problematik, dhe e kanë dashur me miliona dhe miliarda gjatë historisë, dhe do ta duan deri në ditën e gjykimit, dhe do të jetë vetëm në ditën e gjykimit, nuk do të ketë armik Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Edhe është njëri më i dashur e Allahu subhanahu wa taala, andaj nuk ka nevojë që të mbrohet, sepse është vetë i mbrojtur nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe pozita e tij është e mbrojtur, dhe çdo kush i cili tenton të ofendon, çdo kush i cili tenton të ul pozitën e tij, nuk bën asgjë tjetër vetëm se dëshmon pozitën e ul të cilën e posedon ai. Duam me këtë ligjërat një farë lloj rikujtimi të apo i vetes dhe juve për pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vëzër, ne dim se është i pejgamberi i fundit, është i dërguari i fundit, më i përzjedhur i Allahut, më, do të thonë, më i ngritur nga ulul azmi, e kështu me radhë, kështu me radhë, të gjitha dinë atë. Du si pejgamber, do të thonë, si pejgamber për neve, çka simbolizon? Dini se pasi që e kena nimetin më të madh, që e kena Allahun subhanahu wa taala, e kena Zot. Kjo është sendi i pakrahasueshëm për neve. Dhe me thonë që e ki Allahun Zot, që e ki Allahun i cili për kujdeset për ty, që e ki Allahun i cili do të merë pytje, dhe keq Allahun i cili do të gjykon me drejtësi. Dhe muslimani nuk mërzitet se e din mëshirën dhe drejtësinë Allahu subhanahu wa taala, dhe kjo është privilegji më i madh. E kam përmendur ndoshta dikur më herë në xherata se ka pas nga të parët tanë, të cilët kanë thënë që se nga jepet të zgjedhi mes gjykimit të nanës tonë dhe gjykimit të Allahu subhanahu wa taala, në ditën e gjykimit e zgjedhim që na gjykon kush? Allahu subhanahu wa taala është më i mëshirshëm dhe më i do, do të thonë, dhe më shumë na don, dhe na më shumë e duam se sa që i dojmë nanat tona, edhe do të thonë sa që dëshirojmë që të na gjykojnë nanat tona, ato të cilët e kanë kuptuar se kush është Allahu subhanahu wa taala. Menjëherë pas kësaj mirësie është mirësia e të qenurit të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam,
i dërguar i Allah subhanahu wa ta'ala për umetin tonë. Dhe kjo është privilegji më i madh pasi që e kena Allah subhanahu wa ta'ala, Zotat. Ne i thojna, raditu billahi, rabban, wa bi islami dinu, wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Rasulën wa nebija. Andaj, ne e nga të knaqër që Allah në kena Zot që në ka përzjetur neve, në me thonë islamin se fej dhe në ka gjumë mësu se kësaj fej e këndë. Ne ka dërgu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala në ajetet të shumë të kuranore, por dhe gjatë, në më thënë që se shikohet vahim përgjësi, do e shonë mësë Allah subhanahu wa ta'ala e ka kalzu pozitën dhe begatin që ka kena në ne, si umet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të qendrën të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i dërguarin. Dhe kjo është një çështje tepër me rëndësi. Andaj, kur ta dëgjoni emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dërgoni selam. Thot Allah subhanahu, thash ajete të shumta, unë do ta përmendi një, është në suretul Ali Imran, ajete 164. Thot Allah subhanahu taala, laqad manna Allahu ala al-mu'minin idh ba'atha min anfusihim. Allah subhanahu wa taala i ka privilegjuar besimtarët. I ka nderuar besimtarët kur nga vetja e tyre rasulun min idh ba'atha fihim rasulun min anfusihim. I ka dërguar atyre të pejgamber nga kush? Nga vetja e tyre. Pastaj thot yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal-hikmata wa in kanu min qablihi lafi dalalin mubin. I ka përmendur, do të them privilegjin në fillim këtë mirësi të madhe që kanë dhënë neve si musliman, çka e kanë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pejgamberin tonë dhe transmetues të asaj që na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala dhe mësues për neve, pastaj Allahu subhanahu wa taala i ka renditur edhe disa mirësi. Cilat janë ata? Thot Allahu ka dërguar kur e ka dërguar Muhamedit sallallahu alajhi wasallam si pejgamber për ju. E para, do me thonë, pse ndi parë është nga vetja juaj. Pra e ka dërguar nga ne, nga njerëzit. Arabët e kam pas nga Arabët. Ne i kjena nga një umet, jena. I më umet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Me qka ka ardhë, me qfar begatje, jetë lu, do me thonë, kë juve, aleikum ajati. Ju ledzan ajetet Allah subhanahu wa ta'ala. Vë ju zekikum dhe ju pastron juve, pra ju kalëtën se si tjeni të pastër para Allah subhanahu wa ta'ala, ju pastron besimin, ju kalëtën se tjeni të pastër besimin tuaj, vetën tuaj, trupin tuaj, e kështu me radhë. Gjitha këto ne ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ju mëson juve librin, ju mëson juve librin më madhështor, librin më të veçantë, mrekullin ju a spjegon juve, kam Kur'anin. Wal hikme, edhe ju mëson juve urtësin. Nuk ju lënë me kash, po ju kalëzën se qka është urtësia, ju kalëzën se si ti qasin e sendeve, si ti kuptoni sendet, si të vepronit, mëse të vepronit një në anë, po mëse të alëshëm edhe nënën tjetër, në kalëzën urtësi me njerëzit, me shoqërin, me Allah subhanahu wa ta'ala, me vlaun, me motër, me prindrit, me puntorin, me gjithë në ka të regu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vë në kanë u minë këbëli i thotë, dhe si të mos jetë një metë, kur më para keni qenë, apo kanë qenë në një humbje të qartë. Gjitha këto për mes kujna i ka sjellë Allahu subhanahu wa ta'ala, për mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, andaj edhe shkrenari për neve. Andaj edhe shkrenari, Allah i ka përmendur disa nga privilegjet, në me thamë si shtojnë djetarët nga privilegjet e shumëta të cilet i ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe për këtë, Imam Shafiu thot nuk na ashton neve ndo një mirësi, vëzër, gjatë ditës dhe gjatë natës, dhe nuk na është larguar ndo një keqe, vetëm se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është arsye për këtë, dhe është ai cili na ka mësuar për këtë. Si ka mësi kështu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve si musliman na ka mësu islamin, apo? Dhe çdo mirësi që na ndodh neve, dhe çdo përjetim që ne e përjetojmë nga mirësia e islamit, kush e ka? Kush e ka, dhe me thonë, kush e meriton të privilegjohet për këtë çështje? Pas Allah subhanahu wa taala është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj kur lexojnë kene hatme, ose kur bëjnë kelimet të tauhid e këta, thojnë se vapin ja dërgojnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti dërgoj, ama se dërgoj, pi ati e ke mësu, ati i shkan se vapin.
Zveti kërkusha apo e dërgon ti as e dërgon. Ajo shkon për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, se është ai i cili na ka mësuar. Edalu ala shi ka fa'ilihi, ai i cili mëson për diçka e ka shpërblimin së dikujt, sikurse ati që vepron. Kush urdhon për një çmim e ka shpërblimin të ati i cili, do me thonë, e vepron duke mos ju paku vepruesit fare. Andaj, për këtë thot Imam Shafiu, po të njojtën, do me thonë, e potencionë dhe Shekhul Islam Ibn Taymije, kur thot se çdo hajër që ekziston në umetin ton, zanafila dhe burimi, do me thonë i sebepeve të flasim, se çdo send është nga Allah subhanahu wa taala, është tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe për këtë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri al-mu'min fa inna amrahu kullu khair. Është për të çuditur me çështjen e besimtarit, se çdo send që i ndodh atij është hajër për të. Kush na ka mësuar këtë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush na ka mësuar si ti çosemi sendeve që ta fitojmë këtë privilegj? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, vëzër, nuk ka pozitë më të madhe, si që ceka, se të kesh Allah subhanahu wa taala Zot, dhe të jesh nga pasuesit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë thot një poet arab: wa ma zadani sharafan wa tiha wa kittu bi akhmusi ata al-thurayya دخولي تحت قولك يا عبادي وان صيرت احمدا لي نبيا. ثوتني بويت ثوت نو كان دنيا سنت چم كا دان بريفيليج متماف ده ما كان درو دريسا م شپوتات كومبه تميا مو دوكا سي اي بريكا گالاكتيكا تيير اي بريكا يويت كور كوم دجو فيالن që me ka thonë Allah, subhanahu wa ta'ala, ja i bëdi, o robin, o robrit e mi, dhe që me ka po pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, profet timi. Nuk ka, thot, dhe një ndërve dhe një privilegj më të madh, diri sa më ka bo se me shputet time, në shputet e mija, me ndova se që ndrova për mi yje, kur kom dëgju fjallën që më është dediku Allah, subhanahu wa ta'ala, më ka thonë robin, dhe që pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me ka po të dërguar e ti. A ne vëzër, kjo është ndërë për neve. Vetë të qenurit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i dërguari ynë, është ndërë për neve. Gjaja dytë, dashuria që kena, të gjithë ne pretendojmë dashurin dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë ne thojmë e dojmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë ne, do me thonë, thojmë se e dojmë më shumë se sa vetën tonë, se sa prindrit tonë, ndërë, kur vjen dhe një urdhër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ndonjë dëshire jona, ose ndonjë urdhër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndonjë dëshire prindërve tonë, përgjecëve tonë, ku dikujt ne i japim përparësi kujt, i japim mësimin të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse se kena taku, edhe pse nuk kena qëndruar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj kjo, do me thonë, kjo dëshirë, do me thonë, kjo dëshirë, edhe për këtë nuk e kuptojnë mas besimtarët, nuk është për zgjedhje se kene besimtarët, nuk është une se e kom besu, e du Muhammedin sallallahu alaihi wasallam sikur se e du dikon tjetër. Jo, ne e dojnë a pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si diçka që çdo besimtar e ka obligim, çdo kush individualisht e ka obligim të besimit të ti, e ka obligim të ndërgjegjes e ti, e ka obligim e cila buron nga vetë zemra ti. Ka mundësi që një musliman e don një vetur, nuk e don një tjetër. Ka mundësi që një musliman e don një shok ti ma pak, këtë tjetër e don ma shumë. Ka dikush se don hiq, ka dikush e don dajen e ti shumë, ka dikush nuk e don. Ndaloj njerëzit. Ama tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është obligim që çdo kush ta don shumë. Andaj kjo dashuri individualisht është obligative, është farz ajn, është obligim për çdo musliman. Nuk është dashuri përgjithëse, valla nëse don dikush, valla ja pafshin hajrin ato, unë për vete jo, ja, nuk ka musliman që thotë kështu. Çdo kush thotë, çdo musliman që a din që ka është islami, çdo kush e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe shpreson ditën e gjykimit mu taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A keni dëgjuar të njëri i cili thot vallahu s'kam qejf mu taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ditë gjykimit? Nuk ka. Ha më për njerëzit thot vallahi inshallah atje s'ka shosy. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam individualisht çdo kush nga ne e don, thash dashuri obliguese. Edhe për këtë ka në hadithin e Buhariut,
që shënon imam Bukhariu, thot, la ju minu ahedëku, nuk është musliman si duhet, as kush nga ju, hëtta e ku në e habbu i lej, dheri sa une, kush, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk jam i dashur, do me thonë, nuk jam më i dashur i sisa minu aledi hi u aledi, më i dashur i sisa prindrit dhe fmit e ti. Ka në hadithin e muslimit, thot më i dashur sisa dhe pasuria e ti dhe fmit e ti. Omeri radiallahu nuk ka kon një risin qëtë vëzër. Aj, kër i ka thonë diçka, i ka besu. Ka qenë një, do me thonë, dhe ka qenë një bindu në qëthat. I ka thonë, ja, Rasul Allah, je më i dashur i tekune, se prindë e mi, se familia jeme, se fmit e mi, a më vetëm e du ma shumë. Rarë, unë jam rarë. Do me thonë, edhe në mund pretendojnë, fena në edu në pegamenës, ose, jo, realisht, i sinqert. Omeri ka qenë i sinqert. Ka thonë, laja, Omer. Ka thonë, ja, Omer, nuk është në regullë. Jo se pegamenës, ose në për vetën e ti, se asë njëherë, se kam brujt vetën e ti si Muhammed. Si shka ki pegamber lëkut të ti, dhe për të zitës e ti që e ka thonë Allah. Ka thonë, ja, Rasul Allah. Tash je më i dashur se sa dhe vetja ime. Do me thonë që se duhet une, jena në luft, me dhëmë vetën ti, me ti me mbejt gjallë, unë jam aty. Ka thonë e lëne, ja omer, ka thonë tash ja omer e kje besimi si duhet. Ande në besimtarët e kjena pjesë besimit, dashurin dhe pegamberit, sallallahu alaihi wasallam. Nuk e kjena t'i shkat përzgjese, pse që ditën pasaj mosit besimtarët, pse muslimanët e hupin kontrola, pse muslimanët dalin nga kontrola, pse muslimanët pasaj i shpije në probleme, ato duhet njerë të kuptojnë realitetin e pozitës e pegamberit sa osterem, duke mos i arsye tu, do me thonë gabime që mund të ndodhin nga, do me thonë gabime individuale nga muslimanët. Vetëm sa i dhem, ju dhem ma shumë se sa që se ofendohen prindrit e tyre, që se ofendohen fmit e tyre, bashortet e tyre, më shumë i dhem ofendimin dhe pegamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Dhe është interesante kjo dashuri, vëzën, nuk është diçka emocionale, është dashuru, tash pasaj është ftof. Ose dashuri që, në me thonë, njëre ka da shumë pasaj se donë. Ja, te muslimanët, dashuria pegamberi sasem, nuk është qështje qasti ose momenti, e du tash pegamberi sasem, pasaj dhe të mzbute dashuri. Ja, kjo dashuri veç vjen duke u shtu dhe duke u forcu. Të gjithë besimtarë, jo të, do me thonë, të një grupi caktuar një, të gjithë besimtarët, do me thonë, sa më shumë jetojnë, sa më shumë dëgjojnë me pegamberin sallallahu alajhi wasallam, më shumë e dojnë pegamberin sallallahu alajhi wasallam, edhe pse është e çuditshme se asnjëherë s'e kanë bërë, asnjëherë s'e kanë takuar. Ndërsa dashuria ndaj ti, të i kalon çdo dashuri tjetër. Pastaj, është një çështje tjetër, vëllezër. Dashuria ndaj pegamberit sallallahu alajhi wasallam, përveç që është dashuri e besimit, edhe vetë pegamberi sa selim ka qeni tilë që t'ka bom i dashtë. Allah e ka bashtu. Dhe në nga në të shmëria njëriot është që t'i donë njerëzit e sjelëshën, njerëzit e edukum, njerëzit me moral, njerëzit të cilët janë të matur. I tilë ka qeni pegamberi sa selim. Wa inne kele ala khulluqin adhim, si që ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala në suratul Qalam ajeti 4, ti me të vërtetë o Muhammed jenë një shkallë të lartë moralit, vetë kër lexon për jetën e pejgamberit sa selam, nuk mund të shkepesh nga libra. Pse? Edhe është interesante për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, është tregu për çdo kënd, do është tregu më shumë se për çdo kënd tjetër. Është tregu si ka hangër, është tregu si ka fjetë, është tregu si ka pushu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është tregu se çka ka veshur, është tregu ka në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, thumë me seket. Kjo së është transmitu për kërkant histori. Thotë, tregoj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pastaj heshti. Edhe heshtjet e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jënë shenuar në për hadithë. Andaj, kur ndalesh dhe lexon për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, është diçka që nuk mund të largohesh prej asaj. Do të dashosh si ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe çuditesh dhe thu, ky njeria ka qenë nga njerëzit që kanë ecur nëpër këtë tokë. Ka qimatu, ka qi durushëm. Dash me marmikun, dash me bashortën, dash me njerëzit. Njëri më i përzjedhur. Si që ka thonë Aisha, që ka me thonë ma shumë se sa që ka thonë Aisha? Ka qenë? Kuran. Kuran, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj vëzër, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka pas
një veçori. Edhe ka qeni sinqert, kur i përmendim to, ka qeni sinqert të veçori. Pejgamberi s.a.s. me përshkon Allah s.a. në suratu Taube, ajeti 128, thët le ka gjenë këmë rësullu me në mfusiko. Azizun alihi ma anittu, harisun alihiku, bil mu'minin al kaufun rahim. Thët ju ka arfi dërguar nga mesi juaj. A i mërzitet, ndihet keq, për atë që ka ju ndodh juve. Për gjda njerin për muslimane është mërzit pejgamberi s.a.s. Dheri sa është mërzitur edhe për atë voglushin e vogër, që i ka pasur një zog dhe i ka cofaj zogu, ka shku pejgamberi s.a.s. ngushllime ka e fëmija. Ka shku ngushllime. Pse i ka cof një zog, i ka gjet një zog, edhe ka lujt pak mat i ka cof. Ka shku ngushllime pejgamberi s.a.s. i ka tha një herba Umejr. Ma falen në gherë, ka thonë, o e bo merë, qëka ka ndodhë me këtë në gherën, me këtë zogën? Në gushlime ka shku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu, thot Allah subhanahu wa taala për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, harisun aleikum, është i kujdesshëm për juve. Dhe është rauf, rahim me besimtarët, është i mërshirëshëm. Është i but, i mërshirëshëm me besimtarët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe dini, të më mirë ka për të folur shumë vezë. Pejgamberi s.a.s. një natë falej, e vini është falur shtë natë, pejgamberi s.a.s. Falej një natë dhe është ndalur në surët të lma i dhe ajeti 118. Dhe thot, in të adhib hum, fe in me hum i bad. O Zot, në qëfse ti i dënan ata, ata një robrit tu. Po në qëfse i falë, me të vërtet ti e falës dhe më shiruës. Ka vazhdu duke e lezu gjithë natën këta jetë, dhe duke qa pejgamberi s.a.s. për kënd, për vete, në të adhim qësej kënd, për ometin e ti, për neve, për muslimanët që kanë jetu në kone pejgamberi, që kanë jetu pas vdekjes e ti, deri në ditën e gjykimit, qanë pejgamberi s.a.s. dhe e përmenë të këtë me shpresë, që Allah t'i farë muslimanët. S'na ka njohë vëzër. Se ka ditë se ne egzistojë. Se do t'egzistojë. Nuk e ka ditë vendin ku jetojë. Por ka qalë për neve. Dhe se Allah subhanahu wa taala duke pa gjendjen e pejgamberit, e dërgon Gjibrilin. E dërgon Gjibrilin dhe i thotë shko, shiko, sepse qalë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Shkon Gjibril të Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam dhe e pyt, Allah e din. I thot, pse po qanë? Ka thonë, umeti jemi. Nuk ka thonë, tre shok të mi e bubekri i gruja jemi. Ka thonë, umeti. Shkon Gjibril të Allah i të regon, i thot, Allah, shko për gëzoje. Shko për gëzoje Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, se Allahu nuk do të dëshpëron me umetin e ti. Sko me aprish Allahu pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam ndaj umetit ti. Pro ka mu përgujdes për umetin e ti. Nuk ka me adënu umetin e ti. Nuk ka me bo mu mërzit për umetin e ti pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Vezër, të gjesh një njeri cili përgujdeset për ty, dhe me thonë, në këtë gjendje, ta kanën gjithë natën të qajtë, edhe pas taj që dite, pse e dojnë anë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Rast tjetër, ka në hadithën e Buhariut dhe Muslimit, transmeton e Buhariut, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet, inna li kulli nebijin da'watun. Gjdo pejgamber ka pas ka një lutje të pranum, edhe ka shfrytzu. Përveç kuj, përmesh pejgamberit s.a.s. Kanë thonë, shfrydzoje që ku e ke lutje, ka thonë ja. Qka? Unë e ruin ditë gjykimit. Për ka dhe ruin ditë gjykimit? Për umetin të. E ruin ditë gjykimit për ka?
Shefaaten li ummeti fil akhire, ndërmjetësoj për umetin tim, për gjenaqar të umetit tim ditë e gjikimit. Ka në transmitim tjetër, vëzër? Shefaaten li ahlel kebairi minel ummeti, si që është në atitën që është transmitën e Budavudit të mbiti unë ka Buharera. Thëtë e ruj që të ndërmjetësoj për umetin tim edhe për ato gjenaqar të matë mdhej të umetit tim. Ato që i ka bo gjinahet matë mdhaja, lkebajet, gjinahet e mdhaja nga umeti im, për ata du të ndërmjetësaj, që t'ishti në gjemen. Kështu ishte pejgamberi s.a.s. me gjinaqart, ato që e kundërshtoj, i thëmë vetës muslimana mo, e kundërshtojnë pejgamberin sallallahu aleyhi sallam, apo nuk ja respektoj, në me thonë urdhe dhe porosit pejgamberin sallallahu aleyhi sallam. E si do thjetë dhe si ka qenë pejgamberi s.a.s. me ata të cilët kanë qenë besimtar të dejtë, dhe pasuas të dejtë të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe zër, neve me në thonë, bëni një dua, ose cila kje një dëshirë, cila kështë e qenë. Për veti, ndoshtë atë ishte kujtu pak edhe familja. A më njëherë veti t'ishte kujtu. A s'ka mujtë pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam këtë dua me lanë ditë e gjikimit për veti dhe për familjen e vetë? Për veti ma të shokët e veç ka i ka ndihmu në për luft? Ja. Nuk i ka bo për nga beri sasë të neme pëse ka pas mundësi. Ka thonë e rujt për umetin ti. Sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ne si besimtar, e kina obligim të vlerësojmë pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Përveç dashurisë, të i dalim tek një pik tjetër, ajo është vlerësim. Dhe vlerësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është pjesë e besimit tonë. Dhe dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala shfaqet duke vlerësuar dhe duke pasur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Imran, ajeti 31, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Thuaj që ju me të vërtetë thoni se e doni Allahun. Atëherë në pasoni mua, pasoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu do t'ju don juve dhe do t'ju afo, do t'ja fal mëkatet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është muslimani më i mirë, por nuk është njëjtë në shkallë si ne. Andaj jen Allahu subhanahu wa taala e ka bërë që emri i tij, pra vet Allahu e ka ngrit vëzën. Para se ta ngrisim ne si besimtar, Allahu e ka ngrit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Është e vërtetë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë ato truni që ma thotë në Nasara, Isa ibn Maryam, mos e mbi vlerësoni, sikur se e kanë mbi vlerësu krishterët Isën, më thon të birin e Maryamës, por thoni robi Allah dhe i dërguar e ti. Ne themi se është robi Allah dhe i dërguar e ti, por shkall më natëse se sa njerëzit tjerë. Më thon, ne nuk themi se është gjali i Zotit, Allah na rujt ose Zot si shtojnë ata, ama nuk themi se është njëri i thjeshtë, Allah subhanahu wa taala ka bërë që të shënon ndër arshtë të tij emri kuj, i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Do herë kur thirret e zoni, tjetë me emrin e Allah të shëqërot edhe emri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur dikush i cili e, do me thonë, dëshiron të pranon islamin, tjetë kusht i pranimit të islamit me besimin Allah, kush? Besimin e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me kështu më radh, kështu më radh. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pozitën nuk e ka të njëjtën pozitë të cilën e ka njerëzit tjerë. Dhe për këtë Allahu subhanahu wa taala e ka bo që ne besimtarët ta veçojmë dhe ta madhërojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam deri në atë shkallë të cilën na ka mësuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga ato edhe ajete të shumta kuranore na mësojnë dhe na qartësojnë pozitën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thotë Allahu subhanahu wa taala në surën An-Nisa, ajeti 63. La taj'alu du'a'i ar-rasul. Mos e bëni thirrje ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka du'a'i ba'dukum ba'dha, sikur se e thirrni njëri tjetrin. Andaj kur përmendet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është njësoj si më përmend ndaj Muhamedit kush i ajo. As Muhamedi baba jot, as Muhamedi djali jot, po kur përmendet Muhamedi, përmendet sallallahu alaihi wasallam, ose thuhet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk është në rang të njëjtë, njëjtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me njerëzit tjerë vëllazër. Dhe këtë Allahu subhanahu wa taala e ka ngrit, para se
Para se, do me thot, në mësën neve që të ngrisi iman. Gjithashtu, Allah subhanahu wa ta'ala në surat ul-Hujurat, thot, ja ihën ledhina amanu, la tërfau asfatakum, asfatakum fauka sautin nebi. Thot, dojë që keni besuar, mëse ngrit një zonin tuaj për një zonin e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, wa la tëgjharu lehu bil qauli, ke gjehri ba'di kum li ba'da, dhe mëse ngrit një zonin tuaj. Dhe me thonë, dhe mos i paracitni ati me zëtë të lartë, sikur se paracitni njëri tjetën, ose sikur se e firni njëri, dhe me thonë, njëri tjetën. E në tahbëta, thëtë Allah s.a.tare, se mund t'ju shkatrohen veprat, ndërsa, o në të mga të shëru, ju nuk mund të ndjeni janë. Andaj, sahabet, në kohë kur ka ardhë, ka jetë, ku shkonin për pejgamberin s.a.s.m., nuk i dëgjon dhe pejgamberin s.a.s.m. sa uruqin për ta, do me thonë, për të mos e ngritur zërin si shkak të respektit që e kishin të e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ne fritojna me që salavat. Kjo është kur ishte gjallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pas vdekjes së tij, i njëjti respekt vlen, kanë thonë dietarët, kur je në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por edhe ndaj haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur thuhet se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos e çozoni te me thon pa mamë tash jena në vakt tjetër, pa mamë tash jena në shekullin 21. Kush të ka thonë drejtën? Kush të ka thonë ty drejtën të flasësh mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Që ti ta kundërshtosh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu thot shkatrohen veprat. Ke punu 50 vjet, 60 vjet, shkatrohen veprat edhe se merr vesh. Pse? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më nar. Është menar, nuk mundesh, kërkush djetari maj ma fëndunja nuk krahasohet as me 1% të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Jo pse ka qenë në fizionomi më ndryshe. Ma janë të ikuanin, hëva, nuk flet ka vetja e ti. Ajo është vetëm shpallje që i shpallet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gëzë, Allah subhanu wa ta'ala, kure ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta shifni në ajet e Kuranit, qëfar nderimi i bënë Allah subhanahu wa ta'ala? Ja ju herë nebi, ja ju herë rasul, o ti i dërguar, o ti pejgamberi, me nderë, njëherë është përmendur Muhammed mas asaj që ka ardhë, rasul Allah, i dërguar i Allah, sallallahu sallam. Allahu që është zoti ti, që ka dërgu dhe silët me respekt ndaj pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahe wa melaiketahu yusalluna ale nëbi, ja jëhë lëdhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu teslima. Thot me dëvërtet, Allahu dhe melaiket lutën për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Oje që keni besuar, lutëni për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, do të thonë duke i dërguar salavat dhe përshëndetni atë mënyrën më të mirë, pra me selam. Allah subhanahu wa taala e ka llogarit privilegj, e ka llogarit vlerësim, e ka llogarit nder që të lutesh për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Po para edhe me lajket i ka mësuar që të lutem për ta. Po para mendoj për neve njerëz. Andaj vëzër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shkallë më lartë. Andaj, këtë e thamë që ta kuptojnë njerëzit, do me thamë që ka si janë besimtarë, që ka si dinë, pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka aqë shumë vlerë të këne. Edhe për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dëshmu vetë pozitën e ti. Ka thamë, që shka në hadithin e Ebu Hurejrës, që është përshënuar ima muslimi, e nëse jidu, wale di Adem, wale fakhër. Unë jëmë zotriu i bidhe të Ademit, edhe nuk e thëmë këtë për krenari, po për t'ja kalzu pozitën të cilën ja kalam Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa ene awalu men të nshëkku lë ardu anhu jëmë në qiyame, wala fakhër. Unë jëmë i pari cili do të dalë nga varin ditën e gjikimit, dhe nuk e thëmë këtë për të mburë. Pasaj thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ene awalu shafi, unë jam i pari cili do të ndërmjetëson ditën e gjikimit, dhe i pari të cili do t'i pranohet ndërmjetësimi, dhe nuk e thëmë këtë për krenari.
Pastaj thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, thot waliwal hamd, flamuri falënderimit do ta mbaj unë në ditën e gjykimit dhe nuk e thon për tu, për të mburrë. Dhe dini se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është i pari i cili do t'i hapen kush? Dyert e xhennetit. Nuk i hapen kërkuj, do të shkon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam do thot kush është Muhamedi? I çelën dyert. Sallallahu alejhi wasallam. Mirë, edhe për fund, do me thonë, janë dy pika. E para, pse talen mos besimtarët me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam? Pse talen? Gjatë historisë, ka pas, ta themi, grupe të ndryshme, se ka pas shoqëri të ndryshme, kultura të ndryshme të cilët kanë bërë talje, kanë luftu pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, pa marrë parasysh kur ka qenë gjallë, apo pas vdekjes së tij me shkrimë kështu me radhë, duke luftu fenë e tij. Dhe kanë ndryshuar arsyet nga koha në kohë. Por ajo çka është e përbashkët për do të them për të gjithë, wala ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Krishterët dhe jehudët nuk kënaqen me juve derisa nuk ju bëjnë si veten e tyre. Kjo është ajo baza. Ndërsa në kohën e sodit, vëllezër, dhe kjo çka ndodh tash, do të them në shtetin e Perëndimit. Për shembull ti nuk do ta gjash njëjtën edhe ku me ditë sa luftojnë Islamin ata, për shembull, apo kinezët nuk bëjnë kësi veprime, shembull. Ose hindusët, ose ku di, do të them rusët, e kështu me radhë. Është e fokusuar ku? Në Evropë kjo farloj ofendimi. Dhe në qofë se ndalesh pak dhe shikon arsyen, përveç që kanë si urrejtje kështu me radhë, e kanë edhe një arsye tjetër e cila është veçoria e tyre. Aja është liberalizmi. Liberalizmi, në më thonë, është ajo e cila ja jep drejtën. Ato duan ta prishin çdo shenjtëri tek njerëzit. Çdo shenjtëri, mos ketë shenjë, do më thonë, diçka të shenjë tek njerëzit. Dhe çdo kush të kënaqet si t'ja merr mendja ja të kënaqet. Mos e ketë gajle, a ofendohet e tjetë e liri e shprejhës, liri totale. Normal, kur preket interesit personali tyre, ato e harojnë këtë parim, por të tjerët i luftojnë me këtë parim. Ose në që se përmendit, në me thonë vrasje që ka ndodhën të jahudive kështu me radhë, me njëherë të ka bligji. Vetëm se përmendit diçka që ka ndodhë, me njëherë të ka bligji, dërsa për muslimanët ofendoje, për atë këta ka tretman tjetër. Du të thëmë se ato e kajnë, edhe për këtë e thot aji, Immanuel Kant, që e marrin këto si bazë, thot, askush nuk mund të detyrojt mu të jem të ilumëtur si pas mënyrës aj që e ka, si pas mënyrës e ti. Thot, për se cili ka të drejt të kërkoj lumëturin si pas mënyrës të cilën e mendon se ka të drejt. Do me thonë, ti s'ke nevoj nuk arzo është mira këtë, unë e si tu. Dikush, me këtë parim, që do të shpije kjo, Allah në rujtë, që dikush knaqet dhe lumëturot me vrasjen e të tjerëve, dhe a i derë dhe thotë, është të drejtë e imë, unë i kështu knaqe. A tjetri përdhunan, a tjetri a merë pasovin një vjetë të tjerëve, thotë, unë e knaqen me këtë. A i dini se kjo, që ka ndodhi në Zelandën e Re, do me thonë që ka uvranë 51 musliman të pafajshëm, pas një kohë, është bo stand-up komedi është bo për këtë. Janë dalë, pse? Pa, kja ato nuk ka shenjtëri, kja ato nuk ka dhimbjet, ato nuk ka vlerë. Në me thonë, atë ka të prindi s'ka vlerë, fëmija s'ka vlerë, ka vlerë dhe në 18 vjetë, 18 vjetë e qëta dhe mos do mi po. Të ka të është vetëm kënaqësira, kënaqësia epshi, është e shenjta të ka ta. Edhe sende të cilët e knaqin atë, për shemu pasuria, që është i njoftën, pozita, kështë më rovë. Andar dhe zërë, duhet të adini se kjo si parime në ato të ndohet tash në Evropë, që kjo liberalizmit ngrihet dhe të bëhet më e lartë se sa fetë. Të bëhet kjo, dhe me thonë, si një lloj sistemi cili duhet pasohet. Çdo kush si t'ja marrë mendja, përveç kuj, përveç musliman, nga aty në zban si t'ja marrë mendja. Mirë, po ne, muslimane, qka duhet të bëjmë në këtë rast? Dhe me thonë, të gjithë keni dëgju nga o gjallarët, shkurtimisht. Gjë e parë, duhet të dimë, se Allah subhanahu wa ta'ala e ka marrë në mbrojtje Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe ato të cilët talen me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mos mendo se ka nevojë për ne dhe harroje këtë.
Ne ngritemi me mbrojtjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ndonjë edhe në ahiret. Dhe është pjesë e ndërgjegjes tonë dhe pjesë e besimit tonë ta ndihmojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do sa ai është i mbrojtur, siç ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në suratul Hijr, ajeti 95, ose zgaboj, inna kafaynaka almustahzi'in. Ne të mjaftojmë ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndaj atyre të cilët tallen me ty. O kefa billahi wakila. Kur e ke Allahu, të mjafton Allahu subhanahu wa taala si ndihmës. Andaj Allahu ka më marrë me këta, ta dini sigurt. Edhe inshallah dunja para se në ahire. E dyta, thëmë, ne këte, do me thëmë këtë vepër, do me thëmë që në bojna mbrojtjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e bojna vetëm si obligim moral, ne bojna si nderë për ne. Kjo është qështja ty të cila duhet, do me thëmë, duhet ta cekim. E treta, është, ne si besimtarë, jena urdhu për të largu të keqen, këmë të kajra unë me ti nuk rëgjet linas, ju jeni njerëzit më të mirë të cilët kanë ardhë për njerëzimin. Pse? Të mërune bil maruf, vë të nëhonë e në munker, urdhroni për të mirë dhe ndaloni nga e keqa. Nuk ka të keqe më të madhe pas shirkut, apo ndër shirkijatet, se sa ofendimi i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne, me të vërtet, zemrohemi, po, hidhrohemi, po, dhe largojmë të keqen, po. Dhe atë, sepse, si besimtar, e kena obligim. Por këte, ta bojmë me dy kushte. Do me thonë, largimi i të keqes dhe veprimi çdo sendi që ndihmon pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, bëhet. Dhe kërkohet që të bëhet. Me dy kushte. Kushti i parë, është të mos bëhet padrejtësi. Islami e ka ndalu padrejtësinë në çdo rast, padrejtësia është ndaluar. Dhe e dyta, të mos sjell veprimi dëm më të madh se sa vetë dëmi i cili është realizuar. Të dëjon dy kushte. Kthehemi. Do të them kur themi mos bëhet padrejtësi, realisht do të them nuk lejohet muslimani që ti bën zullum kërkuj. Kërkuj nuk lejohet që ti bën, zullum. Kthehemi. Tjetra është ta njohim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Vëzër, këto talli duhet jenë arsye që ne më shumë të interesohemi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ta njohim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në detaje. Kur është libri i fundit të cilën kemi lexuar me jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Mos pyes kur është libri i parë komplet që kemi lexuar për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Cilat janë ligjëratat, shpjegimet që i kena dëgju për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Kënë njohim më mirë, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam apo lojtarët? Kënë njohim më mirë, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam apo personat me pozitë? Sa i njohim familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Sa i njohim shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Sa i njohim cilësitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Andaj vëzër, le të jetë kjo një shtytje dhe një nxitje që ne ta njohim pejgamberin sallallahu alajhi wasallam më shumë dhe njëjtë dituri, njëjtë mësim, ta marrësh familjen, ti marrësh shokët dhe thu, hajde dëgjoni për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Hajde të mësoni për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Shpërndajsh tek njerëzit që i njeh, tek ato që nuk i njeh, tek ato që flasin shqip, tek ato të cilët flasin gjuhë tuaja. Shpërndajsh për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse s'ke mundsi, ekonomikisht ndihmojsh ata të cilët shpërndajnë dhe shtypin libra dhe shtypin, do me thonë, apo organizojnë dhe organizojnë organizime për paraqitjen e jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo për paraqitjen e parimeve shoqërore që i ka pas, apo parimeve organizative, apo shtetërore e kështu me radhë, të cilët i ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ta gjesh veten, shife veten, ku mundesh me ndihmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe vepron në atë pozitë. Gje vendin, ku shkon me lujtë futbolë e gjon një vend, ku lunë shah e din ku i ke vendin, ku lunë, dhe me thonë, bishka tjetër, ose ku shkon në autobus e din ku i ke vendin, edhe këto duhet ta dish ku i ke vendin. Ku ka vend për mu që ta ndihmoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çka nën kupton?
Çka në kupton që unë të ndihmoj pejgamberin sa oselle? Pin start, para se i merë të veprime, kam thonë djetarë, dëshurian dhe pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, shfaqet në vepra dhe në fjallë. Në qëfar mënyre? E para, ta atu fi ma amaj. Ta ndjekish pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, vetë në shtrosh të sendet të cilat na ka mësu dhe na ka obligu. Të largohemi nga sendet të cilat na ka thonë që ti largohemi. Dhe ti besojmë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në lajmet të cilat na i ka sjellë. Pas kësaj, vazhdojmë me projektin e rraz. Edhe, për fund, një përgëzim. Tërgonë që Kërislam e mnitej një, se gjeneratat e para, kur të gjonin si dikush e shanë Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, apo talët me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, me kanë marë si përgëzim. Se përfundimi i tyre do tjetë afer. Tash afer, mos me ndot tashti, sot e ka shanë njësë qohesh në sabah, dhe Allah i ka shkatrua. Jo, Allah së përmëtana me urtësin e di, e din si vepran. Dhe e din se si hakmeret ndaj tyre. Por ta dini se është përgëzim. Dhe janë argumentu me fjallën Allah subhanahu wa ta'ala, të cilën e lexojnë të kush nga ne. Inna atajna kel kauthar. Salli li rabbike wanha inna shanike huwal abtar. Me vërtet në fundi ajetit do me thonë, me vërtet ai cili është armik i yti, ai cili paraqet armicin ndaj teje, çështja e tij ka përfunduar. Në aspekt tjetër thotë, atë nuk do të kenë më pasardhës, ato të shkatrohen komplet. Allahu subhanahu wa taala neve si besimtarë në bon nga ata të cilët kur do të dalin ditën e gjikimit, Allahu subhanahu wa ta'ala do të na bën në listën dhe në rangun atyre të cilët e kanë ndihmu pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, edhe pse nuk kanë qenë në mesin e ti, sallallahu aleyhi wa sallam. Tjemi nga ata të cilët pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam do të na merë në haudin e ti dhe do tjetë krenar me neve për ndihme që e kena dhanë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Nusë Allah subhanahu wa ta'ala të gjithë ata të cilët talën me pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e në nëshmojnë, e ofendojnë, e ullën pozitën e ti, Allah subhanahu wa ta'ala të na mundësan që sa tjena gjallë të shohin qudira që i ka bo Allah subhanahu wa ta'ala ndaj tyre. Wa akhirun davana, anilhamdulillahi, rabbil alemin, wa sallallahu ala muhammadin wa ala muhammadin.